kapion shpëto kuletën, shpëto veten. Qa thua, ma, qa të letë? Produkte ti dashur, produkte me ulje që sjell Top Shop nga sot deri me datë 4 qershor po thua. Oferta të jashtëzakonshme deri në 60% ulje nga sot deri me 4 qershor dhe se më pëlqen kjo dheja, po 10% ekstra ulje për të gjithë ju për çdo blerje mi. Fantastike. Kemi fritezën që skuqim patatë, kemi mishin, peshkun, biftekun, gjithçka dhe pa era, pa aroma. Fantastike në shërbim, të pjatë dhe është fantastike sa shkon çmimi i saj. 35% ulje dhe 10% ulje ekstra për vetëm 7010 lekë, një super ofertë. Fantastike. Jemi në sinën e pranverës së dashur miq. Patjetër që buka e thekur do ta shijosh shumë sepse fundfundit është edhe shëndetshëm. Dhe kjo thekse e bukës ne kemi një çmim fantastik besoj? Po, me një super ulje dhe buka bën mirë edhe për ato që ndjekin dieta, buka e thekur, me një super mundësi me 10% ulje ekstra për vetëm 1800 lekë. 1800 lekë. Atëherë të shoqëruar në këtë pjatën moderne, peshkun apo biftekun, së bashku me pak bukë të thekur, neve kemi edhe këtë shtrydhëse, kemi blenderin e tavolinës. Ku ne e shoqërojmë, pra është një gjë fantastike, po të lutem ma thuaj një çik se sa shkon blenderi tavolinës për të bërë smoothie, për të bërë lëngje të freskëta për ju dhe familjen tuaj. Sa shkon? Me një super ofertë, 45% ulje, 10% ulje ekstra, 4.920 lekë. Fantastike, po këtu që nga nami. Po këtë komandantin tonë këtu që po na pret ky. Do na shpëtoj veten dhe kuletën komandantit të nxjerrje multikuke për të bërë gjellëra si që do zemra në vetëm pak minuta, duke kursyer dhe energji elektrike dhe para. Bravo! Me një super mundësi me 20% ulje dhe 10% ulje ekstra me ofertën 13.670 lekë. Sa bukur, fantastik. Deri në çfarë date ishte? Deri me datë 4 qershor. Ju rikujtojmë, oferta nisot deri me 4 qershor. Ndaj, telefononi tek numri po shënuar. Na vizitoni në dyqanet tona Anën Bashkë Shqipërisë dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Tani valla për të shpërtuar veten dhe kuletën tek Dormeo. Atëherë shpëto veten, shpëto dhe kuletën, ha? Kjo është, si të thuash, një slogan që ne e kemi. Me dyshekun ton, çfarë bëhet? Atëherë që po, sepse në këtë periudhë, deri me 4 qershor, dhe 10% ulje ekstra, duke nisur nga modeli Dormeo Aloe Vera, me një çmim të padëgjuar për veten, duke nisur nga çmimi 24.290 lekë miq. Po kjo që na fal as fare, po kemi dhe shtrojë. Është sina e verës, shtrojën e vendosim kudo ku shkojmë në plazh dhe është shumë praktike si thua. Ta shkon shtroja. Është një temë e mirë për ta marrë me 50% ulje dhe 10% ulje ekstra. Kemi nisur nga përmasa 70-90, kemi edhe përmasa të tjera, duke nisur nga çmimi 5.840 lekë miq. Ka lirë fare Fation. Që nga në të të fantastike të qmime ka që të ullura. Por, kemi edhe i organet e lehta së bashku me jasë të këtë, me ngjyra të bukra, me kolore, të buta. Sa shkojnë këto Fation? Edhe këto kanë ofertë fantastike, kanë ofertë më të madhe në këtë periudhë, që është 60% ullje dhe 10% ullje ekstra në këtë periudhë me një super mundësi për të marrë setin tek, duke nisur nga seti tek, po kemi dhe setet dopjo, duke nisur nga çmimi 4.310 lekë. Falas fare, që nga një gjithë fantastike, kemi dhe hekurin. Hekurin është shumë i domozdoshëm, sepse spina e verës e këkon, të ndimë të fokur, regulohemi pak, por vera, dersizojnë. Sa shkojnë Fation? Edhe si zotri, me një super ofertë për vetëm 3.600 lekë miq. Sa bukur. Atëherë çfarë prisni, shpëtoni kuletën, shpëtoni veten, e jam këtu te Dormeo, bini, këto gjërat janë shumë të lira, fantastike. Është mundësia më e mirë Top Shop se ulje deri me 4 qershor. Nga sot deri me 4 qershor. Super ulje, super produkte dhe 10% ulje ekstra. Ndaj, çfarë po prisni? Telefononi tek numri po shënuar. Na vizitoni në dyqanet tona Top Shop Anën Bashkë Shqipërisë dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Miru pafshim!